Jemi në studio, jemi në transmetim të drejtë për drejtë, do të flasim për reformën zgjedhore. Me mua në studio është sekretari për çështjet ligjore në Partinë Demokratike, zoti Çlirim Gjata. Zoti Gjata, përshëndetje, mirëseerdhët. Mirësiu Gjata. Ku kanë ngecur puna tashmë për reformën zgjedhore, zoti Gjata? Ku s'po merrem vesh palët? Kujtojmë që sot ka patur një takim i cili zgjati vetëm një orë në krahasim me takimet e tjera që kanë qenë shumorshe. Pse kjo diferencë sot dhe ku qëndron vërtet problemi? Nëse, nuk e mendoj shumë se këta në çështje të këshillit politik, takimeve, takime ekspertëve që ndahen, punojnë në portafolin e tyre, bin drafte, është normal, është rutina e një komisioni të përbashkët, në rastin tonë këshillit politik për të gjerë një produkt. Po ta marrim kështu në parim se si funksionojnë këto tavolina. Kështu që nuk mendoj se është primare, u taku një orë, nuk e di të them drejtën detaje, sepse këto i din anë vetë pjesëtarët përfaqësuesit e Partisë Demokratike. Ato çfarë janë diskutuar, është rënë dakord në Partinë Demokratike dhe në Opozitën e Bashkuar, ata i kanë shumë të qarta dhe po i mbrojnë atje. Problemi është se ku ka ngecur, pse nuk u arrit të përfundohet ose pse nuk u bë kjo reformë, nëse do kishte vullnet të mirë politik. Problemi ka ngecur thjesht te një person që quhet Edi Rama. Ai nuk do zgjedhje të lira të ndeshme sepse humbet. Ai zgjedhjet i fiton. Ai në 2013 e mori pushtetin me një rotacion të pastër, me zgjedhje të lira të ndeshme. Dhe nuk mori dot shumicën, 66 mandate. Nuk po hym shumë detajeve, por Partia Demokratike ishte e përgatitur për dalë në opozitë mas 8 vjetëve qeverisje atëherë. Ama zgjedhjet i bëri zgjedhje. Dhe po mos ishte LSI-a përsëri e Edi Rama nuk do të kishte fituar. Flas viti më i mirë i Edi Ramës 2013. Dvim pastaj po në 2015 e njëjta situatë. Por çfarë ndodhi? Si 2013-15 futi kriminalët. Futi kriminalet në parlament, futi inkriminuarit në përbashki, Partia Demokratike në 2015 i hoqi dy kandidatë të vetën që dolën me njolla të tilla dhe nuk ishte kohë të zëvendësonte në emër të parimit për të mos futur personat inkriminuar, ja la bosh Edi Ramës fitoi tha, zonat e mia të dy zona vetëm që mos kemi të inkriminuar. Edi Rama nuk e bëri këtë gjë. Erdhi pastaj ajo që i vuri pikën, u eksperimentua në Dibër në 2016 dhe u situash në mënyrë operacionale në gjithë Shqipërinë në 2017. Të gjithë manipulimet që bën ai me blerje, vjedhje votash, duke përdorur detashmendet e krimit të organizuar, duke përdorur drejtuesit e policisë, të administratës, e çfarë do lloj forme tatim taksa do nga njëre biznesmen e gjitha, me para oligarkësh, me gjithçka. Dhe të gjitha këto forma ai ka mundur të mbajë pushtetin. Mirë, tani qëndrojmë se çfarë e provuar e fundit, e provuar nga inskriptimi i prestigjozës Bild, nga e cila Rama u tërhoq nga padia, se ishte në faj. Aty, hejtë të reqë ati nga padia, e shpalli fajtor, pra i kishte bërë ato gjëra. Ky njëri që bën këto zgjedhje, ju mendoni që të bëjë zgjedhje lira të nërshme tani, prandaj që t'ju a shtjelloj, dollu nuk të kushte për balti personi, nuk e doj reformën zgjedhore. Çfarë kërkon Partia Demokratike tani? A kemi thënë me... Pra, atëherë, a mund ta them që ditën e parë që është kërkuar? Ndryshim sistemi. Qeveri tranzitore, votimi numërimi elektronik. E para një herë tha ndryshim sistemi dhe qeveri tranzitore, kryq as nuk pranoi ta diskutojnë tavolinën. Kush nuk pranoi? Rama. Çështja as nuk diskutoi. Por çështja është ne tani nuk mund të hynim në një luftë të pafund me Edi Ramën, për vetëm për një pikë, bie fjala çështjen e sistemit. Pse e them këtë? Sot nuk është më primare sistemi në çakën, jo si duhet ndryshuar. Dhe ne e kemi në programin ton, e kemi në kontratën me mbrojtësit e teatrit, e kemi thënë publikisht, në momentin që të vinë pushtet do ta ndryshojmë sistemin. E kërkuam ta bëjmë me Tiranën, nuk e deshi. Tani të rrim në një luftë pafund thjesht për sistemin, hyjë do mbaronin kur. Ne qëndrojmë te prioritetet. Po pse është atë, kush është prioritet? Blerja dhe vjedhja e votës me Abdylajt, me Bajrat, me Niçet, me Gjushin e me Dushin e me kush janë ata? Me detashmentet e krimit organizuar, përdorimi i parave së drogës e të oligarkëve, të cilët duan me zor me çdo me çmos të mbajnë Tiranën pushtet dhe ky ti jap pafajsinë dhe ti pastroi paratë e tyre. I keni parë si po lirohen dënuarit në burgin përjetshëm? Pse po lirohen ata? Fiks gjithmonë një vit para vitit ai lirohen për dënuarit në burgin përjetshëm. Pa kur farë fytyre, pa kur farë morali, diri për jashtë se i duhen. Atëherë, ndodhur në këto kushte, kjo është primare. Çfarë do sistemi të vëmë ne majoritarë gjithë? Ai shkon i blen, ai shkon i kërcënon, çon krimin, çon paratë i blen. Çfarë në sistemi këtu? Çfarë kemi mi bëmë me sistemin e ati? Prandaj them, absolutisht që duhet ndryshuar. Dhe vazhdojmë të qëndrojmë edhe sot që po flasim që jemi gati të ndryshojmë sistemin. Ai vuri murin dhe nuk diskutohet. Problemi është edhe te qeveria tranzitore dhe më jo më kot ju a përshkrova
futi kriminalet në 13, 15, si bëri zgjedhjet 2000, dhe kulmi është e nderuar, si bëri zgjedhjet 2019, si ishte vetëm pa kundërshtar. Ne nuk pranum pikrisht për këtë shkak të hymë aty. E keni lexuar raportin e Zobe Odirit? Vetëm Partia Demokratike i ka gjetur 6 kryetar bashkisht të inkriminuar. I shtati i doli vllai që merri me drogë. Pa e kishte boshë mund t'i fitonte, pse fut kriminel kë njeri, ku s'kishte kundërshtar mund t'a fitonte fare pastër. Një dhe e dyta, qarë doli nga zgjedhjet 2019? Në qofë se shkun 100 veta të votojnë, gjetëm 1500-600 vota në kuti. Imagina që manipulimi. Dhe ku jemi tani? Që kërkum? Ne kërkum fillimisht votimi dhe numrimi elektronik. Pa. Nuk u pranu, nuk e bëjmë do tha, atëherë tha, do bëjmë tha depolitizimin e administratës zgjedhore. Dhe aty, ne kërkuam identifikimin e votusit. Pa. Që ose qon kartën e identitetit për të votu, ajo kontrollohet me një aparat dhe me identifikimin biometrik dhe me shenjë gishti, në mënyrë që ti të mos kesh mundësi të shkosh të votosh ku tjetër. Mos votosh më shumë se një herë, mos votosh për familjarët, për emigrantët. Më kupton, dhe kjo e ul shumë mundësinë e vjedhjes së blerjes votës. Pa. Jo, Edi Rama nuk e pranoi. Tha, ne do ta bëjmë apolitik, do ta bëjmë administratë civile administratën zgjedhore, jo më partiake, dhe çështja e identifikimit do të bëhet pilot. Pra, ku shkon arroganca? E çfar kompromisi ka këtu? Çfar konsensusi ka këtu? Dhe me sa di u të shojmë tani, ka qenë, nuk e di, ndërhyrja ambasadorve që të shojmë rezultatin, e? Po pra, do të këtë një deklarat pas dite të okay, ambasadores. Qëfar do të thotë kjo? A do më lesh të ashtjeloj pak? Po, pojde unë pyetje, zotë okay. Gjata. Sepse, po, vetëm... pa tjetër, ju keni të drejt, po është... Aty. Po, dhe gjoj. Atëherë, ka një komunikim pas dite të ambasadores që të bashkuara dhe ka qenë jo pak aktive ambasadoria, po ambasadoret në tërsi lidhur me këtë çështje. Sa ndikim kanë dhe dyta çfarë prisni nga ky angazhim? Ambasadorët nuk e kemi kërkuar ambasadorëve hajtë ta ndihmosh ne të fitojmë të që na duhen. Ambasadorët kanë ndërhyrë për të ulur Edi Ramën. Mm-hmm. Për të ulur me këmbë në tokë, për ta në tavolinë në mënyrë që t'i lejohet opozitës të jepen garanci opozitës për zgjedhjet lira të nesërme. Nuk i thamë ne ambasadorëve aman hajtë na ndihmoni se ne jemi keq tani. Ne nuk kemi ç'a bëjmë pa juve. Jo, më jo, nuk është ashtu. Ne jemi shumë qartë kërkesat tona. Mhm. Më kuptoni drejt. Çështja e depolitizimit të administratës, administratë civile në administratën zgjedhore, e ka kërkuar OSBE-ja 100 vitin 91. Po ka qenë një si thosh kriter që e vendosën në raportin e vet, një kërkesë rutinë në çdo palë zgjedhje parlamentare, lokale, sa herë OSBE-ja ka bërë raport për zgjedhjet në Shqipëri, e ka vënë të depolitizohet atë njëra. Por nuk ka qenë taksativa ajo, nuk ka qenë pengesë për negociatat. Pavarësisht me këtë administratë, ne kemi marrë marrëveshje stabilizimi të shqiptimit. Ne kemi hyrë në Këshillin e Evropës 95-ën. Ne jemi pranuar në NATO, ne kemi hequr vizat, ne jemi në prag të negociatave. Megjithëse kjo kërkesë ka qenë, pra nuk është se ka qenë detyruese ajo, taksative, o këtë o s'ka. Këtë e shfrytëzon Edi Rama dhe thotë. Kam qenë unë, në momentin kur kam qenë kryetari i Komisionit Qendror Zgjedhje, që thoja, të depolitizohet administrata, po, zgjedhore. Po, ama mos harrojmë se atëherë kishe gjykatë që të arreston të komisionerët e rushdijes, kishe prokuror që të arreston të tërë zingjirin drejtus të gardës, s'pa i hymë të historive. Qa gjykatë e ke sot? Pa gjykatë kushtetuse, pa gjykatë lartë, gjykatë e prokurit për gjysmuara, qa s'pa ku kemër, qa për të bënë që do si 184, hapur me faktet provuara për vjedhje e blerje e votash, ku vetë antare komisionit deklaron furgon me quna problematik, qa për spaku, ja ka loj dibër, s'kishte guzim të heton të vetë. Ku ta gjejmë gjykatën që ta nkohemi për balë administratës, dhe më thoni jo administratë civile, ku kemi sot administratë civile, pa pa që ndodhi të etatë, qarë policie ke, e gjitha është militante Edi Ramës, e gjitha do paguhet nga oligarkët, nga biznesmenet, nga kriminalet e Edi Ramës. Ju thoni besoni, që... më falë, beson njëri që Edi Rama do bëj administratë civile, do numëroj votat, në mënyrë të rregullt me administratën e tij dhe ne të rrimë të shohim si po na vitet votat të rrim kotë. Dhe madje kësaj administrate që ne mund gjenim një formulë mikse me vëzhguesi tan aty që të kishin paktën o një drejt vetoja, o të kishin një të drejt sa do të vogël aty, absolutisht fare. Po identifikimi biometrik më, jo projekt pilot. Tani të shohim
Se deri ku do shkoj se. Nuk jam aty brenda, nuk e shoh. Pra, e kanë fjalën këto kanë qenë. Më thoni kush po bëhet pengesë për reformën? Po pra, ju thoni zotë gjata që mungon vullneti nga ana e maxhorancës, nga ana e Edi Ramës. Për të bërë si, zgjedhje të lira dhe po, të nderë. Po, si do të shkoj tani pjesa e reformës së zgjedhore, sepse 31 maj dështoi si datë, që është edhe një nga prioritetet kyçe për Bashkimin Evropian. Kur e prisni ju të realizueshme reformën zgjedhore me këto? Atëherë, ne zhvillime që janë tani. Me lejo pra të bëjë një shpjegim. Ne nuk është se kemi pritur në herë të realizueshme reformë. Ne e dim që është i Zotit bëjë Edi Rama. E njohim shumë më mirë se ndërkombëtarët. U deshën të digjnin mandatet, të bënin 10 protestat, mos merrin pjesë në zgjedhjet lokale, që ndërkombëtarët të hapnin sytë, të shikonin më mirë raportet që vinin jo thjesht nga ambasadat që punojnë këtu. Ja vleti digje e mandateve tani, duke u pritur tani zoti gjata? Po. Nuk kam kur farë gjoje, nuk ka shumë. Ndërkombëtarët e delegjitimuan parlamentin e Tiranës. Shko ulu thanë këshill politik me opozitën reale. Pa e dieta që opozita tani, opozita parlamentare. Shko ulu me opozitën reale, ndryshe nuk ta quajmë. Por unë duhet të dalë këtu. Në këtë aspekt. Që, ne i treguam ndërkombëtarëve se çfarë i Zotit bëhet Tirana. Ne e dim që ai nuk e do reforme, ne e dim që ai nuk do zgjedh lira të nesërme dhe nuk bën zgjedh, nuk ka kur farë vullneti të bëj. Përkundrazi, vetëm me zgjedh manipuluara mund të qëndrojnë pushtet dhe mund të mbaj të gjithë pa u zbuluar dhe pa dalë para drejtësisë gjithë krimin madhor që ka bërë këto 7 vjet. Me drogën, me kanabizimin, me pastrimin e parave, me kullat, me derit e teatri. Por ku është çështja që neve diskutojmë këtu? Problemin që kemi gjithmonë, problemin që kemi ne me Edi Ramën, prandaj thash nuk do zgjedhje të lira të ndershme ai, sepse nuk ka rrugë tjetër për cilën të qëndroj në pushtet. Rezultati i reformës zgjedhore ne e dinim që në fillim. Pse ulëm ne këtu? Në 13-ën kur PD-ja la pushtetin, kushtet për të hapur negociatat të Bashkimit Evropian ishin 5. Në 2018, kur Rama piu shampanjë dhe tha hymi, qelem negociatat, u bën 7. Në 2019, erdi Bundestagu, u bën 9. Do që nëjë, sot kemi 15. Edhe të Bundestagu, i vuri 8 kushte, një nga cilat ishë dhe dalin para drejtësisë ata që kanë dalin për gjimet e biltë. E ka shkruar zezë në të bardhë. Dhe një nga 8-9 kushtet, ishte përgjysëm më opozitë. Vetëm një, bëni reformë zgjedhore me konsensus. Të vim të 15 kushtet për negociatat. Një nga 15 është më opozitën. Ne e realizuam për këtë shkak, jo se Edi Rama do bëj reformë zgjedhore, e do bëj zgjedhje lira të nesërme. Për këtë shkak që ka vënë Bundestagu dhe Bashkimi Evropian, një nga 9 vjet e një nga 15 si vjet, është edhe për ne dhe ulëm për hatër Shqipërisë. Dhe të themi që të mos bëhemi pengesë, kushtin tonë e plotësum. Që të bëjmë reformë zgjedhore dur, 1, 2, 3, 4 gjëra duhet plotësohen. Qa problemi ka, edhe për ndërkombëtarët, nuk e kanë kundërshtu, të vendoset si standard, 100 ditë para zgjedhjeve, çdo qeveri e dorëheqin, para zgjedhjeve parlamentare, njëherë në 4 vjet. I qëndrohet ende kësaj qeverisë tranzitore 100 ditë para zgjedhjeve. Patjetër, të vendoset kushtetuta dhe kur jemi ne në pushtet të rriqemi. Se duket se kjo sfumua si puna e sistemit. Ka disa, më fal, ka disa shtete që e kanë kështu. Disa shtete. Pse mos ta vendosim si standard? Duke e ditë se kush është Edi Rama, se çfarë zgjedhësh bëj. Kjo është çështja e reformës. Ne e dimë që s'ka Edi Rama rezultat atje. Në qoftë se arrihet në rezultat, do arrihet si pasojë ndërhyjes ndërkombëtare se ata e njohin tani Edi Ramën. Nuk po hyjnë për ne. E ndërruar ndërkombëtare deri në zgjedhjet e 30 qershorit. E dini shumë mirë Edi Rama mbolli gjithë Shqipërinë me kanabis. Pastronte paratë e krimit. Dolën përgjimet e bilt se çfarë komunikime kishte me shefat e policisë, e s'po i hym gjuhës së fjalorit pastaj të ministrave të tjerë aty vet. Pra e pan se çfarë ishte. Por ishte një situatë, aty nuk i thonin gjë pse ti punon me kriminalet për të mbajtur pushtetin. Neve na thonin që bëni protesta pasqore mos u ndini ju. Edhe çështja e zgjedhjeve tregtore dihet ajo deklarata e pan, megjithëse kishte një dekret presidenti. Tani gjërat nuk janë më aty. Nuk shkohet, ata e dinë që nuk është problemi. Se ja u rregulluam, ja pranuam ne Edi Ramës. Si ta doja i, po e bëjmë reformën zgjedhore. Po 14 kushte tjera, që do bëjë, që s'ka kun lidhje opozita, se s'ka si pushtet. Opozita ka dalë të qytetari, s'ka për të vendë, s'ka këtër bashkje, s'ka qëllar bashkjak, s'ka asti ministri, s'ka administrat asgjë. Atër, edhe ndërkohë, ndërkombëtarët i thonë ulu me opozitën reale, pra ulu me neve. Din këtë histori. Pra kjo shkaku, këtë është çështja e përfundimit të reformës zgjedhore. Se s'ka për të nxjerrë gjë Edi Rama në dritë nga kjo. Ne e dim shumë mirë. Ne po plotësojmë kushtin ton që Shqipërisë
Po. Mos i bëhemi pengesë për negociatat. Dhe gjithsesi reforma do të bëhet, apo jo, sepse siç e thoni dhe ju, do të plotësohet kjo detyrshtëpie. Më pas çfarë ndodh? Do shohim çfarë ndodh, çfarë garancish kemi për zgjedhjet lira të nesërme. Por një gjë duhet dini. Nuk kemi ndërmend ta lejojmë Edi Ramën që të vazhdoj aventurën e tij të qëndrojnë pushtet me krimin, me oligarkët nëpërmjet pastrimit të parave. Kjo nuk, këtë nuk, jo nuk duam, këtë nuk do ta lejojmë. Kjo mjaft. Pra kemi të liruar në shumë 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 gjëra për hatër pikërisht asaj që Shqipërisë duhen çelur negociatat. Po pas pati zgjedhje është kot për negociata. Atëherë duhet bëj detyrimin e vet madhor opozita të ndërhyjë që zgjedhjet të bëhen lira të ndeshme me çdo kusht në mënyrë që të fillojmë të mendojmë pastaj të hapim negociatat. Ne mos harrojmë që kemi 14 kushte të tjera, se si do zbatohen ato, Edi Rama e di, se s'ka më opozitë aty. Faleminderit zotë Gjata për bisedën. Faleminderit juve.